Unë duat ju mirë presë në këtë sesion. Ne po kalojmë në një temë tjetër. Do të flasim për familjen. Jeta në familje është shumë e rëndësishme dhe kjo do të jetë një seri e veçantë sepse unë kam familjen time këtu. Kam gruan time Texan, djalin tim Devin dhe nusën e tij Kelly tipit. Ata janë këtu me ne. Ne do të flasim për familjen. Ne jemi një familje që do të flasim për familjen. Do të na duhet të bëjmë një bisedë të ndershme dhe të sinqert për jetën në familje dhe do me thonje në saj. Mi më lejonit ju them se biblikisht, më së pari, institucioni i parë që përëndia caktoj, ishte a i i familjes. Kështu pra a i caktoj një burë dhe një grua, dhe të dy do të bëheshin një mish i vetëm. Pa tjetër nga kjo urdhërimi i parë që a i dha, ishte që të ishin të frytëshëm dhe të shumoheshin. Kjo do të thoshte që të kishte një familje. Ato familje duhet të shumë fishoheshin, ndaj shohim se njësia familjare është teje të rëndësishme. Një gjë tjetër që kam mësuar dhe ne do të flasim për këtë gjatë rrugës, është që Jezus i tha se urdhërimi më i madhi ishte që ta duam Zotin me gjithë zemrën, mëndjen dhe me gjithë shpirtin ton. Urdhërimi i dytë është i ngjashëm me të parin. Ajo është që ta duash të afërmin tënd si vetveten. Në fakt njeriu më i afërt që kam është ulur pikërisht pranë meje. Kështu pra, familjet tona janë vërtet vendi ideal ku mund të praktikohemi për të mësuar ti duam të tjerët. Kjo ndodh me njerëzit që janë më të afërt. Pra, ne do të flasim për këtë, por do të fillojmë pak më thjesht. Dave Kelly. Ne jemi shumë të lumtur që mund të jeni me mua dhe Texan për të ndarë rreth kësaj teme. Mendoj se do të ishte mirë për të gjithë nëse do na të na tregonit më së pari se si jeni njohur me njëri tjetrin dhe se si e keni ndërtuar jetën së bashku. Pra teksa pse nuk filloj me ty duke treguar se si ne kemi njohur njëri tjetrin. Mirë. Un u shpërngula nga Texasi në Louisiana gjatë vitit të fundit të shkollës së mesme dhe më pas fillova universitetin në Southeastern. Dhe atje fillova të dilja me një djalë që ishte shoku i Ngursi Semit. Ne po dilnim së bashku dhe krejt papritur ai filloi të dilte me vajzën që Semit kishte dalë më parë dhe unë fillova të dilja me Semin. Kështu e një orë. Dhe uh... Gjata sa i kohë, heti nuk ishe një ndjekë se Jezusit, apo jo? Ja? Nuk isha, dhe kjo ishte një nga gjërat që më të roqit e semi. Kishte diçka ndryshet e ka i. Unë kisha shkuar në kish gjatë gjithjetësime, po nuk isha një mardonje personale me Jezusin. Ndaj, a i filoj të ndante me mua dhe në konviktin tim, kishte tisa vajza që njësën të ndanin për Jezusin dhe unë pash diçka ndryshet dhe thash e dua dhe unë atë që kanë ato. Nda shkova vetëm në dhomën e konviktit, kisha pjerduhan, alkohol, kisha shkuar në festa, dhe as nuk më kishtë mbushur, ndaj thash, zot, nëse ti e i vërtet si që atë ata të rinj, a mund të vish një jetën time dhe ti është po a i vërtet? Ishte viti 1967 dhe kështu a i nuk më ka lën dhe nuk më ka braktisur që prej atëher, a i më ka dhe një qëllim njët. Pra, ne u jam... martuam në viti 1968 mm -hmm. dhe kemi që të martuar për redh 27 vjetë e gjysma. Po. Pra, ne jemi në vitin e 28 dhe po jafromi për vjetorit të po. 50. <laughs> ka qënë bukur. Kelly, Dave, uh, po ju si e njohur. Unë e di, por asku tjetër nuk e di, nda e nga tregoni pak si e njohur dhe pak nga udhëtimi juaj. Në fakt, Dave ishte në zonë në Siri në klasën e 10 në shkollën time në San Antonio, a ishte thjeshtë të ndryshe. Ishte dikush që ishte më të vërtet i interesuar të njitë e vajzat në një mënyrë të sielshme, jo me mburje, jo me kreneria po gjërat të tila, dhe kjo gjë më tërhoj që shumë të ka dhe Në vitin e parë në gjimnaz, ne kishin filluar të dilnim bashkë për tre vjetë e gjysëm në vazhdim dhe po shkonim shumë mirë. Uh, më pas filluam universitetin dhe atje si kur unë pak dhe kaluam të sastin të ndryshme të jetës, por në fund përfunduam duke u martuar rreth nëndë vjetë pasi si u njohëm. Ne kemi qënë të martuar për 19 vjetë dhe kemi tre fëmi. Taylori, që është 14 vjetë, që është vajzaj unë e madhe, Riley, që është 12 vjetë, që është vajzaj dytë, dhe më pas Braden, që është 9 vjetë, që është djali i vogël. Po, edhe ne shumë shpejt për sa i përket të martesës. Ne dollëm vërtet për tre vite e gjusëm edhe kur ishim në universitet, me ndonim që atëherë për martesën, por nuk ishim në vendin e duhur. Tani këthejmë kokën pas edhe shohim se na janë dashur 9 vjet për të arritur në pikën kur ishim gati për martesë para se të martoheshim në të vërtetë. Unë në shoh kohën e Zotit. Nëse do të ishim martuar më parë, kush e di nëse do të ishim të ulur këtu sot. Por Zoti kishte kohën e përkryer për ne që të kalonim për mes gjërave para se ai të caktonte vendin ku duhet ishim në martesë. Si do të qoftë, un kam diçka për të thënë. Por mm -hmm. ata filluan të dilnin, unë doja shumë Kellin, rash në dashuri me të. Edhe kur ata u ndan për një kohë, unë mbaja fotografinë e saj në kuletën time sepse mendoja ajo është e duhur për djalin ton. Mm -hmm. Ndaj është e qartë që edhe pse nuk duke i kështu, atë që Zotin njësi a edhe e bërit realizohen jetën tuaj, lutja është e rëndësishme. Po, më vindë të keqë për vajzat e tjera që a i bodim të gjatë asaj kohë, por ishte mjëmë. Pra, ju jeni të martuar, ne jemi të martuar, kemi qënë të martuar për 27 vjetë, po ju. 19 vjetë e gjysma. Keni 19 vjetë no. e gjysma po. të martuar. Shumë ko. E di, një nga gjërat për martesën është që ajo, pra ajo të vë në një mardhënje, a, ku përjeton vështirësi dhe probleme. Pra, le të themi, cila ka qënë një nga gjerat më të vështira me të cilën një përbalur për gjatë këtyre 20 viteve. 20 viteve apo nëmë të më e gjysma. Mendoj, ka patur vërtet shumë pengesaj që është dashur që ti kalojnë, por mendoj se një e vërtet për vetë jetën edhe vazhdimisht në jetë është që ka gjithmonë ndryshim. As nuk është statika, as gjë nuk qëndron as njëjtë, njëjt, edhe kjo është e vërtet për mua edhe për kelin si një ëh uh, si ju chief thiri kur ne umërtuam 19 vjetë gjysmë më, më parë tani ne jemi njerëz ndryshe nga sa ishim më parë edhe nëse nuk jeni të kujdesshëm mund të filloni të devioni mund të filloni që të lejoni pasionet prioritetet edhe gjërat tuaja t'ju mbajnë të zënë un mendoj se duhet jeni të qëllimshëm për të lidhur sërish në një nivel më të thellë ndërsa shikni uh, që ajo hapësirë bëhet edhe më e madhe un mendoj se zbuloni uh, edhi, di uh, zbuloni vërtet shumë gjëra për veten. Ideja është që shumë njerëz kur martohen, vazhdojnë të mësojnë se cilët janë. Ata ende mësojnë se çfarë i ngacmon, çfarë dhuntie kanë dhe të gjitha llojet e gjërave. Me kalimin e kohës, siç siç e thash, ju mund të filloni të zhvilloni pasione të ndryshme. Mendoj se është mjaft e rëndësishme që të ruani një interes në pasionet e gruas edhe kundërta. Për shembull, Kelly ka dashur Ajo ka dashur me të vërtet gjithmonë të ndihmoj në vojtarët pa dëgjuarit ata që nuk e mbrojnë do të vetën e tyre. Ka refugjat që kanë ardhur këtu në San Antonio nga Iraku gjatë viteve të fundit dhe ajo është përfshirë në jetët e tyre duke i ndihmuar ata në një nivel praktik, duke i ndihmuar të përfshirë në komunitet, duke o bërë qytetar Amerikan, duke përshkuar të gjithë procesin dhe duke kuptuar kulturën Amerikane. Unë kam qënë më shumë jashtë kësaj, por kur fillovat të shihja atë që përfshie i më shumë, kur mora pak pjesë në këtë, kjo e ndihmoj lidhjen tonë të shkonte në një nivel edhe më të thellë. Ajo bënd të njëjtë një për mua, për gjatë jetës time, unë ka mësuar se mënyra se si Zoti punon. Për mesmeje është për mesmendjes, edhe më pëlqen të dëgjoj audio në telefon, sa herë që jam në makinë ose kurdo që jam në shtëpi. E, e kuptoj që ka gjëra që duhen mësuar dhe në vënd që ti mbaj për vete ato gjëra, Unë i kaloi asaj ato që di se do t'i interesojnë disi asaj, ajo i dëgjon ato audio, pra në mënyrë të qëlimshme, ne përpishemi të lidhemi me njëri tjetrin, sepse Zotin a ka kryuar të ndryshom. Unë kam patur dikë që respektoj shumë që ka thënë se është sikur dy njërës që janë në një vark në liqen dhe natyrshëm është tendenca që barka të lëkundet. Kjo është gjëja më e natyrshme që mund të ndodhë. Ju duhet të bashkve proni që të mos lejoni që barka të lëkundet dhe e, që ta mbani të dy. Pra, kjo më qonë në pikën e fundit për të cilën do të flasim më shumë shkurtimisht. Sa është ndikuar mardhënja juaj me Zotin? Ose më sakt, e, si ka ndikuar martesa juaj në mardhënje në tuaj me Zotin? E ka bërë më të thellë? Pra na thoni si ka ndikuar ajo. Unë mendoj se Zoti e përdori martesën si një mjet në jetën time për të më çuar më thellë me të. Mendoj se para se të martohesha, mendoja se isha një person i lehtë me të cilin mund të rrie dhe jo egoiste, por martesa më tregoi të, të gjithë egoizmin dhe se sa më pëlqente që gjërat të bëheshin në mënyrën time, dhe Zoti e përdori këtë mendoj në jetën time për të më treguar se kishte fusha në jetën time që nuk i kisha vënë re para martesës, me të cilat duhej të punoja. To, unë mendoj se domethënia e martesës është për atë zhvillim të madh. Zoti na pastron për të na bërë më të ngjashëm me Jezus Krishtin, përmes së marrëdhënieve ku nuk ka të bëjë me ne, por me personin tjetër. Dua e Zotin me gjithë zemër dhe dua e të afërmin, por si vetveten. Pra, kjo është sfida e madhe për gjithë secilin nga ne sot.